Në sheshin e Shatërvanit, aty ku është instaluar fan zone e pagzuar me emrin kryezona ku mblidhen kampiona, energjia dhe adrenalina e koncerteve të verës, vijojnë mbrëmjet e së shtunës me këngëtaren e mirënjohur Marcela Çibukaj. Artistja Marcela Çibukaj sodhi tingujt e baladave, por që sigurisht nuk munguen as këngët ritmike të repertorit të saj, duke bërë edhe publikun të këndojë një zëri bashkë me të. Qytetarët në shesh shijuan tingujt e muzikës deri në orët e vona të mbrëmjes. Muzika e mirë dhe plot ritëm pati vëmendjen maksimale të atyre që ishin të pranishëm në sheshin e Shatërvanit. Prej disa netësh radhazi, muzika po bëhet shoqëruesja më e mirë e netëve verore për shkodranët, vizitorët vendas dhe ata të huaj që gjenden në Shkodër përgjatë kësaj periudhe. Programi i koncerteve të verës vjen i pasur në këtë vit, ku emrat të njohur të skenës muzikore shqiptare do të vazhdojnë të performojnë me këngët më të njohura shqiptare dhe të huaja, duke i dhënë ngjyra fundjavave në kryeqendrën e Veriut. Koncerti i radhës do të jetë ai i datës 24 korrik, ku në sheshin e Shatërvanit do të ngjitet në skenë këngëtarja nga Kosova Vesa Luma. Sa ato do të vijojnë deri më 23 gusht me artisten e Eurovisionit Angela Peristeri që do të mbyllë serinë e koncerteve të verës.